A e dini se po të pini 2 filxhana kafe në ditë, mund të dobësoheni. Nëse e keni vënë re që motori i trupit duket se vepron pak më shpejt pasi keni konsumuar kafe në mëngjesit. Një studim i fundit ka treguar se kafeina mund të përshpejtojë metabolizmin. Kjo nuk është shaka. Kafja nuk ju zion vetëm nga gjumi, por sipas një studimi australian, 2 filxhan kafe në ditë mund të ndihmojnë në rënjen në pesh, duke përshpejtuar kështu metabolizmin. Sipas ekspertëve, kafeina rrit ritmin metabolik të trupit, kështu mund të dilni më shumë kalori edhe kur jeni duke pushuar. Dietologja e famshme Linda Foster tregon se konsumimi i kafes para stërvitjes mund të rrisë nivellet e energjisë. Kafja ju ndihmon të stërviteni më gjatë, duke tjekur kështu më shumë kalori. Pra, konsumoni kafe dhe mos e anashkaloni, pasi kafja ka të mirat e saj, ka plot vlera dhe benefite.